po ju pyes çish është e mundur që nuk e dini. Po gjithë emrin. Po e përmandëm Agron Sulejmanin deri tash, disa herë e përmandëm. Ai e, po mos e niko fum. Po trupi po ajet i tij. Po trupi po ajet i Zotnis, i cili fatkeqësisht është i drepur. Nëse shkruan aty shkruan se ka qenë me ndjenjë nga dia atje. Nuk u konfum ai. Trupi i po ajet, bile thuhet trupi i Agron Sulejmanit, kaq. Po. Po dhe? Ka qenë me ndjenjë ajo atje, nuk u konfum shumë ide për atë. Edhe një herë të lutem, a mundosh më vetëm pak çysh po e den? A hekon Shqipni? Unë e pedi si ku pos këtë trup të shpis aty, rëmat. E qysh ka arë, a e ki py trup të shpis, qysh ka arë trupi aty? Trup të shpis, kanë tregu tani, kur e kanë pani makinë, kanë dalë, edhe kanë kapë, vetëm Agronin, s'ka po asë një erë, tjetër. Sa i nuk shku një shpi, e s'pras, e ka shku të familja, e vetë. E kuptan, a i nuk unë me shpi hajtë, edhe i shku e kanë mbarë, e kanë shtinë dhëmë. E kanë zirë për kjerë. Më suni këfur. Mirë, a i ka qenë i gjallë. Ju pëthoni po, që a i ka shku me vetur në shtëpi i gjallë. Deri tek shtëpia juaj ka shku i gjallë. Duke e vozitur makinën, apo? Ja, ja, nuk thashtë nuk shtu. Duke e se nuk e po, di. Vish, as, mirë, po am na detojë fluta. Po na detojë, kush e ka qu deri të shtëpia juaj edhe trupin e gjallë të Agron Sulejmanit? A i ka qenë, asë nuk ka qenë shofer, a i kishë pas qenë në karik më rapër, e kuptonë. E kush e ka qenë, me kënd ka qenë në vetur, që ka arrit dejtë shtëpia juj, si pas rovët shpisë që shëtë edhe vetë? Kur kanë dalë, e kanë po, pas shofer, pas i gjo, vetëm kanë qenë këmë rapër.